dhe çoroditja derdhet në çdo fjalë e në çdo broçkull të Edi Ramës. Tregon se çeta e tyre shpartalluar ka humbur arsyen, ka humbur qetësinë dhe ka mbërthyer paniku. 30 qershori nuk mund të jetë ditë zgjedhjesh. 30 qershori është një tentativë për një grusht shteti kushtetues. Dëgjojeni pak të çoroditurin, të cilit populli i ka futur frikën në palc me bashkimin dhe qëndresën e jashtëzakonshme të këtyre javëve dhe muajve, se çfarë thot. Nuk i shty zgjedhjet se nuk më lën kushtetuta. Ta harrojmë për një çast që 2 herë i shtyu zgjedhjet në 2007 sepse kërkoi që çdo votues të sillte me vete certifikatin e lindjes. E mbani mend apo jo? 2 herë i shtyu zgjedhjet. Ky që tani thot nuk lejon kushtetuta. Kundër kushtetutës nuk është shtyrja e një procesi kriminal si ky që mendon se do të ekzekutojë me 30 qershor. Kundër kushtetutës është të emërosh kandidat me rekorde kriminale, trafikant, vrasës dhe përdhunues siç bëri Edi Rama. Kundër kushtetutës është të shantazhosh dhe kapësh drejtësinë për të mos lejuar zbardhjen e krimit elektoral të vitit 2017. Kundër kushtetutës është të detyrosh qytetarët të shkojnë drejt një grushti shteti me 1.4 milion karta identiteti falso, me 1.4 milion karta identiteti të skaduara. Kundër kushtetutës është të fusësh duar dhe të manipulosh regjistrin e gjendjes civile, të manipulosh regjistrin e adresave. Kundër kushtetutës është të shkelësh kodin zgjedhor për të emëruar opozit falso e kandidat falso. Kundër kushtetutës është të emërosh kandidat për kryetar bashkie, njerëz të cilët duhet të kishin dalë jashtë për shkak se i kap ligji dhe kriminalizimit. Kundër kushtetutës është që në vend që të shkojnë në burg, ata që vodhen votën e shqiptarëve në bashkëpunim me krimin në vitin 2017 dhe në zgjedhjet e Diprës në vitin 2016, ata promovohen dhe ju besohet një proces pseudo-elektoral që në fakt është një tentativë për grusht shteti në bashkëpunim me krimin organizuar. Edi Rama është kundër kushtetutës, kundër lirime dhe drejtave themelore të njeriut. Kundër kushtetutës është ta zgjesosh gardianën e kushtetutës, gjykatën kushtetuese, ta zgjesosh gjykatën e lartë. Kundër kushtetutës është kapësh prokurorin vetëm e vetëm nga të merri se dosjet 184 dhe 339 zbulojnë se porosici, ekzekutori dhe garantusi i prishjes zgjedhjeve, siç e publikoi dhe media europiane, është vetë Edi Rama, krye banditi, krye qeverisë bandite. Ndaj bashkimi ynë është i vetmi bashkim kushtetues. Është detyra jonë të mos rrim duar kryqur, po të ndalojmë me gjitha mjetët dhe mënyrat kë grusht shteti kushtetues, të cilin Edi Rama dhe krimi e mendojnë si alternativën e vetme për të mbajtur pushtetin e marrë me dhunë dhe për të vazhduar për të grabitur shqiptarët e pavajshëm, ndërkohë që vetë pasurohen duke u renditur mes politikanëve më të korruptuar e më të pasur me despotatet e lindjes. Ndaj, shqiptarët janë bashkuar, e kuptojnë fare mirë
Kjo nuk është një fushat elektorale. Kjo nuk është një fushat partish, as një betejë partish, kjo është betejë të gjithë shqiptarëve kundër një kupole, një pakice që pasi ka zgjësuar drejtësinë, pasi ka zgjësuar parlamentin, pasi ka kthyer qeverinë në një vegël grabitse të oligarkëve grabitçar dhe të krimit organizuar, tani don të cimentoj pushtetin e krimit, duke shkelur të gjithë ligjet dhe kodin zgjedhor, duke shkelur kushtetutën për të imponuar një proces fals, një proces pagar, kundër rregullave, pas një garanci për qytetarë shqiptar, në mënyrë që të emërojnë bashkitë e vendit kriminal apo të emëruar të kriminalëve. Kjo nuk mund ndodh, kjo nuk do të ndodh kurrë. Krimit dhe Edi Ramës në bashkëpunime të po i numërohen orët mbrapsht. As një kërcënim nuk pin më ujë, as një dhunë barbare nuk jep më efekt, vetëm sa i shton radhët tona, vetëm sa e bën edhe më të prerë vendosmërinë time e të Partisë Demokratike, e të opozitës bashkuar, e të shqiptarëve të bashkuar. Nuk do ta lëm Shqipërinë peng të krimit dhe hajdutërisë, nuk do ta lëm Shqipërinë peng të kryeministrit më të korruptuar, më të dështuar, më të paaftë e më të inkriminuar në historinë 29 vjeçare të pluralizmit. Nuk ka asnjë forcë që na ndal në kauzën tonë të drejtë. Nderim dhe mirënjohje për ju vëllezër dhe motra që imposhtët ditët e errësirës, ditët e dëshpërimit dhe ky diell i shpresës është radh parë, fryt i kurajës tuaj, i gjithë secilit prej jush, i qindra mijëra shqiptarëve që u bashkuan dhe ndezën piçtarin e shpresës në errësirën e shtypjes. Nderim veçantë për të arrestuarit dhe të burgosurit politik të këtij regjimi në gramat e fundit. Sakrifica juaj nuk do të shkojë kot. Sakrifica asnjë shqiptari të bashkuar në betejë nuk do të shkojë kot. Hamdi Refat Begën, Driloni Dajet Çelën, Sami Bajram Çelën, dua t'i përshëndes nga kjo sallë e t'ju them ju jeni herojnë, ju jeni të burgosur politik, ora e drejtësisë për ata që vunë dorë mbi ju, po vjen dhe t'ju garantoj ju dhe gjithë burgosurit e tjerë politik se shumë shpejt do të vendoset drejtësia në vend, se dhunuesit do të marrin atë që meritojnë. Kushtetuta dhe ligji do t'ju rikthejnë ju dinjitetin dhe nderin dhe mirënjohjen e thellë të një kombi për sakrificën tuaj, për liri, për demokraci. Edhe i Dajet Çelës, babait Aleksandrit, përshëndetje Aleksandrit.